Ndërkohë që në projekt buxhetin e 2024-s fondet për sektorin bujqësor janë shkurtuar në raport me këtë vit, fermerët kanë një sër emergjencash për të cilat kërkojnë mbështetje. Këshilli i agrobiznesit shqiptar ka kërkuar Ministrisë së Bujqësisë që të marrë masa për të ndaluar shpopullimin e zonave rurale dhe të ndërhyjë për të përmirësuar kushtet e fermerëve. Konkretisht, Kash nënvizon se mjetet financiare të fermerëve për blerjen e mjeteve të reja bujqësore janë të limituara. Rezerva qëndron tek rritja e koeficientit të përdorimit të mjeteve bujqësore dhe linjave ekzistuese të përpunimit të lëndëve të para agroblektorale. Gjithashtu në mbështetjen që ju duhet dhën mekanizatorëve për uljen e tarifës së shërbimeve me këto mjete. Koeficienti i përdorimit të mjeteve bujqësore, veçanërisht atyre që përdoren në vjeljen e prodhimit, është ndjeshëm nën limitet që ato të konsiderohen eficiente sepse teknologjia e prodhimit të tyre është e vjetër. Përdorimi dhe mosha mesatare e pjesës më të madhe të traktorëve e kombajneve i kalon 25 vite punë dhe sipas për llogaritjeve të amortizimit duhet të kishin dalë jashtë përdorimit, nënvizon Këshilli i Agrobiznesit Shqiptar. Sipas këtij institucioni, parcelizimit e iskajshëm i tokës rrit ndjeshëm kostot e punimeve të mekanizuara, ndërsa shumë mjete që vlerësohen se janë në gjendje pune nuk kanë targa dhe janë me borxhe të palikuiduara, ndërsa qendrat e agroservisit për riparim të mjeteve bujqësore nga 54 që kanë qenë janë reduktuar në 13. Për këtë arsye, Kash vënë në dukje se çmimi i lartë i karburantit dhe programimi i subvencionit të limituar për naftën në nevojat e domosdoshme përbëjnë një emergjencë të menjëhershme ndërhyrjen në këtë fushë. Zgjidhja e problemit kërkon marrjen pa humbur më shumë kohë të një iniciative për faljen e detyrimeve të subjekteve që operojnë në zonat rurale, por mekanikën bujqësore, linjat e agropërpunimit, serat me ngrohje, që financimin e kanë nga grantet, si dhe detyrimet e tjera të pamundura për të mbledhur nga institucionet përgjegjëse. Rritjen e fondeve që programohen për rimbursimin e naftës, si dhe kërkohet reduktim ose rimbursimi i çmimit të energjisë elektrike që përdoret për frigoriferët e ruajtjes së lëndëve të para bujqësore e blektorale.